Hysen Memolla dhe Valona Medi janë dy prej rrisive të listës së trajnerit Kristian Panucci në grumbullimin e Shqipërisë. Dy deputuesit e skuadrës Kuqezi rrëfyen dhe përshtypjet e tyre në ditët e para të stërvitjes. Futbollisti i lindur në Orë zbulon gjithashtu se për Shqipërinë kishte refuzuar kombëtaren maqedonase. Kjo thirrje kombëtares së madhe është një ëndër që bën realitet për mua. Të jem edhe shqiptari i vetëm nga Maqedonia që është pjesë e kombëtares për mua është një nder dhe një kënaqësi, kështu që jam shumë i lumtur që jam këtu. Kam pasur shumë shok edhe shumë njerëz që më kanë thënë shkoj këtë Maqedonia sepse është niveli më i poshtë, do luash sigurt. Por unë çdo herë kam thënë, unë do ndihesha më krenar të luash vetëm një lojë të kombëtare Kuqezi, sa ti luaj gjithë ndeshjet të Maqedonia, kështu që e kam bërë zgjedhjen me zemër dhe jam shumë i lumtur që jam këtu. Ndërkohë mbrojtësi 25 vjeçari Hysen Memolla Rafeuse nuk e priste të grumbullohej, pavarësisht lojës së mirë me ai dukën e spritit. Fatikisht nuk e prisje këtë ftesë, po nga në një mund jam shumë i lumtur të bëj pjesë e kombëtares shqiptare, në shpresoj të japi 100% për shok që lozi me mua dhe tërgoj vetë. Fatikisht kishe të shqit vishë më parë, po futbol jo këshu, kur vje shansa, kjo shansa ime edhe jam gati të shqit, do më thonë që erdi moment jeme dhe shpresoj tërgoj vetën. Shqipëria do të luaj më dy shtator me Elitë Shtenin e Elbasan Arena dhe 3 ditë në vonë do të luaj në Strumicë ndaj Maqedonisë, një tjetër ndeshje eliminatore e botrorit.